Njëri dashuron tre herë në jetë. Partnerë, përveç dashurisë në... Pse tre herë në jetë? Po sepse, si dim, dyta, më nësi që shofim dhe vetë, është dashuria e parë që është dashuria e fëmirisë, pastaj është dashuria e dytë që është po thuaj se... E gabimeve. A i pasioni madhë. Pasioni madhë, thëja, po. Po? A i pasioni madhë, pastaj e treta është dashuria e që kalon të martesa dhe, dhe më te. Dashuria e pjekur. Po, të shumë pjekur. Kjo është po përse pasiku, faktikisht, sepse nuk është kaq e thjesht, kaq bazike. Shumicën e rasteve... Mund të dashurim dhe 4, mund të thuashti. Jo 3. E ka... po, absolutisht, edhe 4 më ndodhi, por që ka raste që njeriu dashuron të njëjtin person në... të njëjtin karakter në personat të ndryshëm, që vjen si pasoje traumave psikologjike që ka kaluar në fëmijëri. Pra, i bie që të gjitha lidhjet njëra pas tjetrës që ata ka, që ky person ka krijuar me të tjerët janë të njëjta, kanë po të njëjta trajta, le të themi. Si e mendon? Domethënë, unë e quaj më shumë pjesën e unë nuk i besoj statistikave. Që t'jemi sinqert. Ti jeton me prof. Gjithmonë domethënë edhe me eksperiencat personale që kam pas. Sa herë ke dashuruar në jetë? Tu a thënë seriozisht. Po jo, seriozisht, e ne nuk po luaj. Nga ndodhë deri tani dhe unë di shumë mirë që ta, si ta qoj fiksimin të andaj me dashurin. Unë nga ndodhë dikute dy herë, tre herë mos gaboj. Dashuria është si puna artit, që çdo njeri ka konceptet e veta, se cili kalon ato idet, idhen ato konkluzionet, do më thënë, deri se del të një përfund.